Më së fundi erdhi finalja e Kupës së Republikës ndërmjet Egnatias për tretin vit radhazi me një kundërshtar të fortë dhe të respektueshëm si Dinamo. Në prag të ndeshjes nesërme në Elbasan Arena midis Egnatias dhe Dinamos, do të fillojmë konferencën për shtyp me trajnerin Edlir Tetofa, i cili, me gjithë punën, përkushtimin dhe me grupin e djemve ka arritur një rekord për që mbahesh prej shumë shumë vitesh i pathyer duke shkuar në tre finale së rreshti. Për më shumë jemi të hapur për media dhe për gjithë pyetjet dhe problematikat që doni të pyesni. Profesor Tetova në dispozicionin tuaj. Ju faleminderit për pjesëmarrjen dhe respekt. Përshëndetje. Përshëndetje. Profesor Tetova, jemi në prag të një finale e tillë për Egnatian të një trofeu që e mban siguruar në kokë për momentin. Si po e menaxhon skuadra këtë moment kulmor të sezonit në prag të finales të Kupës së Shqipërisë dhe të Final Four-it? Mendoj është një orgulj i mirë për skuadrën. Sigurisht vijmë në thonjëza ke finalja e vogël. Jemi për të tretin vit radhazi. Sigurisht që kjo është një kënaqësi e madhe për të gjithë neve, po falë punës jemi me meritë këtu ku jemi. Gjërat do të merren me radhë, nesër është një finale kundra Dinamos, një ekip që ka bërë mirë dhe një ekip shumë i stabilizuar taktikisht. Cila do të jetë filozofia juaj për finalen e Kupës së Shqipërisë, kontrolli i lojës apo menaxhimi i detajeve me pragmatizëm? Një finale, një fjalë për futbollin thotë që finalet duhen fituar, kështu që ne do të jemi të kujdesshëm te kjo pjesa. Përballemi dy ekipet, përderisa jemi në finale jemi dy më të mira, kështu që mendoj që nga të dy ekipet do të jetë lojë e kujdesshme. A është kjo finalja që kishit projektuar prej fillimit të sezonit apo rrugës ndryshuan objektivat dhe pritshmëritë? I synonit sërish të gjitha si sezonin e kaluar? Që është e vërteta, sezonin e kaluar e mbyllëm me dy trofe vitin. Po themi që tani është mbrojtja. Mendoj që të mbrosh një titull është pak më e vështirë se ta fitosh, por megjithatë çdo gjë ngelet për t'u parë nesër. Sa fleksibël do të jetë Egnatia nga ana taktike në këtë përballje, a do të kemi ndryshime modulare gjatë lojës? Kjo pastaj varet nga ajo që të çka do paraqesi loja nesër, pastaj do të shikojmë gjatë lojës çfarë mund të operojmë. Në aspektin fizik dhe psikologjik, si paraqitet gjendja e grupit? A ka ndonjë shqetësim që mund të ndikojë në formacionin tuaj ideal startues? Mendoj përveç dy mungesave siç janë Malota dhe Ndreca, pjesa tjetër e grupit është okay. Mendoj që përderisa neve jemi këtu ku jemi, kemi bërë këtë ecuri si në kampionat edhe në kupë, mendoj që atmosfera është shumë e mirë në ekip. Egnatia është vlerësuar si një nga skuadrat më të balancuara në Superiore. Si e keni ndërtuar këtë ekuilibër mes mbrojtjes dhe sulmit? Mendoj që kemi pas në fillim sezonit kemi pas disa oscilacione, sigurisht më tepër në lojë, deri në stabilizimin e prurjeve të reja. Mendoj pastaj nga janari 2025 kemi meritu çdo gjë këtu ku jemi. Në ndeshje të tilla, shpesh fati i një aksioni vendos gjithçka. Si e përgatitin skuadrën për të qenë e ftohtë në finale të tilla? Një finale normalisht është, po themi, pikante nga situatat, nga detajet. Mendojmë që kush do të jetë më shumë i fokusuar, mendoj dhe ai do të jetë do dalë fitimtar nga fusha. Çfarë kërkoni konkretisht nga çdo repart në këtë ndeshje, mbrojtja, mesfusha dhe sulmi? Po ta marrësh nga gjithë skuadra, po themi, duhet kompaktësi, duhet një stabilitet shumë i madh taktik dhe shumë burim. Nëse do ta përkufizonit këtë skuadër të Egnatias me një fjalë kyçe që përmbledh identitetin e saj taktik, cila do të ishte ajo? Po ta kapim, ta mbledhim nga ana taktike, po themi nga gjithë ajo që ofron grupi, ajo që kemi përjetuar të gjithë bashkë, identiteti familje. Çfarë roli kanë liderët e Egnatias në fushë, kryesisht në përçimin e filozofisë suaj gjatë lojës? Mendoj që lidera është pak fjalë e madhe. Unë të gjithë lojtarët i kam lider, përderisa jam punë më ndjekin, për mua të gjithë janë lider. Së fundmi, çfarë peshe ka për ju ky trofe si trajner i një klubi që përfaqëson një qytet si Rrogozhina në skenën kombëtare? Mendoj që sigurisht është një obligim tani momentalisht, sepse përderisa kërkohet, përderisa i kemi pas objektiva që nga fillimi, mbrojtja e trofeut, pakën këtë që kemi përpara, do të bëjmë maksimumin që gjithë.